Përshëndetje Hoxh, thot është shtatzanë në muajin e katërt, por nuk mundet të agjeroj. A duhet ta paguaj tek ndonjë varfër apo ta agjeroj pasi të lind? Atëherë përshëndetje, elu Zotin e gjithësisë që t'ua lehtësoj shtatzanin, elu Zotin e gjithësisë që fëmia juaj të vi i begat, i prish këto ditë agjerimi dhe i kompenson mbas Ramazanit. I kompenson mbasi të lindësh. Allahu ju ruajt, Allahu ju apranoft agjerimin atëherë pra kur ta agjeroni.